Do jetë zgju, ajo Australia, ajo Kanadaja tashi? Po, Zgju, ë? Kanadaja, Amerika. Australia, respekte, respekte, respekte. Amerika, Faleminderit për Australia, votat, Kanadaja. por pavarësisht se na i kanë marrë Somalia. Kanë votu Na shqiptarët ka e marrë Somalisë. pirati i Mogadishut, na ka marrë pa dashje. Moment fundit. Na ka marrë pirati, shtetet afrikane u Janë bashku, manipulu zgjedhjet. edhe Somalia dhe piratet Do t'i e hedhim- Mogadishut Do t'i çojmë gjykat. Me labubun e Madagaskarit. Do t'i Madagaskarit. çojmë kasacion. Gjykatën e lartë kushtetuese. Por ama dy shok nga, Gjykatë lartë e nga kushtetuese. ishujt Fiji dhe Tonga, që janë kështu ato. A kupton? Do kenë dy llafe me labubun bol kur dalin. Tjetër. Si je i mirë qabane? Mirë. Po pse mor vlla? Po ti ç'a do këtu Jeri, si fillim? Kështu A, fillon. a ke ftyrë ti për marrë të ma? Jo, po se ke parasysh. Po mos u mërzit, tu kemi shtet. Jemi no, jo Somalia, jemi Albania. Jemi perfekt. Me mirë kuptim. Erdhi edhe i diçka. Erdhi avion, është avion. Avion thu? Juel, ta pifi e ujë? Po, Se marr shishen teme, po ashtu. Ta marr unë. Në qef, shishen. Prit, ta marr. Ja, shishe, ja, ku e kam. Po, thot, çohet dhe ulet prap. Po, që këtë ja pa. Si dhe një të ftohtë, ha? Dy, Ose kapi dy të ftohta. Pse? dy mor dy. Sa është Ja. ngrohtë? Nuk pritoj ju na, me më thanë gjana kështu, pik, nuk jam pritat se fare. Në fakt, kjo do një fshes, me të drejtën. Ku? Këtë. Si thot babim, po si me pritu për këto dy burra. Urdha, ti që je me i madh, respekte. Po, faleminderit. Dhe ti, Respekte, respekte. Ajde Danoç Tirone, Malsor Veriu. Malsor Veriu. Malsor Lezhe. Malsor. Euromega, Ah, se nuk e faleminderit që na mundsove aktivitetin pastrues në këtë shtëpi. Si në të forte të fshesa, fratello, se pastrohet pjesë. Jo, më nuk. Mëngjes. Pastaj? Po, Po mirë tash, sa duash një, mo, sa pa. Duash një. Bam, perfekte. Tam Jena super. Tam. Ma disa mirë jena. Jena bardh, si bora, gjitha ne. Ti thënë atanët? Jo. Ne është brigadier, s'bën brigadier punë. A ti është ka shku, shive, nuk i Sa ri durë. Brikena tha, hajde Keni futemi mua, në banjo e, bashk. E ka... Hajde futemi, tha Jo, ma ato banjo e si bashk brigadier, si Brikena. si Po, shef. thash, hajde, futemi. Ua. Jo, tha, s'jam të fute. Po, pse s'futesh pra? Hajde futu, thash. A je sigur që dalun? Hajde futu. Su fut. Jo, tha, nuk jam të fut. E, po, mos fut pra. Hajde, thash, kur dush. A do dal, dal, moj. Me që e propozove ti, thash, hajde. Këtu jam. Greta rrite jashtë, kështu e mali, me zërë. Futu mërë mrenta se s'u bo nami, se mi të punu. Të punu, po, në derë hapë.